Kosova dhe Maqedonia firmosën marrëveshjet për kalimin e kufirit të vetëm me letër njoftim dhe për hapjen e pik kalimit të ri kufitar Stančiće Bellanoc. Ministri i Jashtëm i Maqedonisë Nikola Poposki, pas takimit me zëvendës kryeministrin e Kosovës Hashim Thaçi, tha se pretë që marrëveshjet e nënshkruara të shoqërohen me bashkëpunim edhe më intensiv në projekte të ndryshme. Mendojmë se kemi një numër të madh të fushave për bashkëpunim në ekonomi, arsim, shkencë, kulturë, siguri, infrastrukturë. Interesi ynë është që të kemi Kosovën si fqinj i qëndrueshëm dhe në këtë drejtim dhe nënshkruam këto marrëveshje. Poposki dhe Thaçi deklaruan se tani u mbetet grupeve punuese të finalizojnë detajet para hyrjes në fuqi të marrëveshjeve. Ne do të punojmë në implementimin e shpejt të këtyre marrëveshjeve. Ne po përpiqemi se sa më shpejt të fillon implementimi dhe të ashtu çështje e ekipeve teknike që të definojnë, që të përmbyllin obligimet e tyre dhe të definojnë mënyrën, formën dhe kohën, por do të ndodhë shumë shpejt. Thaçi ndërkohë shtoi se shteti kosovar mbetet i përkushtuar për paprekshmërinë e kufive dhe të thelloi bashkëpunimin me shkupin zyrtar për luftimin e ekstremizmit dhe radikalizmit. Kosova është vendi i katërt me të cilin Maqedonia ka firmosur marrëveshjen për lëvizjen e lirë. Qytetarët pa pasaporta vetëm me letër njoftime mund të lëvizin edhe në Shqipëri, Maltë të Zi dhe Serbi.